Lutje pas namazit të mëngjesit, sabahut. O Zoti im, madhëroje Muhammedin e me lejen tënde me udhëzo mua në rrugën e drejtë, në të cilën s'ka kundërshtime nga e vërteta, vetëm ti e udhëzon cilin të dëshirosh në rrugën e drejtë. Nuk ka Zot tjetër përveç Allahut, Allahu është më i madhi, nuk ka mbrojtje e fuqi përveç se me Allahun, të lartin, madhështorin. Çka dashur Allahu është, nuk ka forcë mbrojtje fuqi përveç se me Allahun, të lartin, madhështorin. O Zoti im, unë nuk diva i ruajtur prej mëkateve me ruajtjen tënde frenuese. Mbrojtja jote as nuk vonohet e as nuk kuptohet, vetëm ty të kërkoj mbrojtje prej të keqes së çdo mizori e prej të keqes së çdo ndodhije të befasishme. Prej gjithçkaje që ti ke krijuar, prej krijesave të tua të heshtura e folëse, të jemi mbrojtur prej çdo friksuesi me rrobën e gjatë morale të familjes së profetit tënd. I fshehur me murin e fortifikuar të përkushtimit, në pohimin e së drejtës prej çdo qëllim keqi, për që kërkon të sjell mundime. Më mbro mua, o Allah, o Zoti im, më ruaj prej të keqes së çdo gjëje nga e cila unë kam frikë, o madhështor. Me krijimin e qiejve e të tokës, ti vure perde para e mbrapa armiqve të mi. Ne kemi vën para e prapa tyre perde, dhe ua kemi mbuluar syt, prandaj ata nuk shikojnë. Sure Yasin, ajeti 9.